Biznesat kosovare përfituan në emër të sponsorizimit të aktiviteteve sportive pa vërtetim të lëshuar nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit në periudhën 2020-2022. Referuar gjetjeve të zyrës kombëtare të auditimit, në këtë formë u dëmtua kuleta e shtetit për mbi 1 milion euro. Sqarime për dëmin buxhetor kërkoi kryetaria e Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike nga ministri i MKRS-s Hajrullah Çeku dhe drejtori i Agjencisë Tatimore Ilir Murtezaj. A kemi raste kur pa vërtetim dikush xhirohet prej tatimit? Drejtori i OTK-s Ilir Murtezaj thot se agjencia Çaju Dheq është angazhuar për kthimin e mjeteve. Ne kemi trajtu gjitha të lanë, ato ku si jenë përmbush gjitha kriterët që kërkohen me leqë të sponsorizim, me leqë të takut dhe me rregullore, normalisht që i kemi detyru kompanisë të kthejnë mjetët, të paguajnë tatimin që nuk e kanë paguar, duke justifiku me gjëja dhanën e sponsorizimeve. Ndërkaq, ministri Hajrullah Çeku vlerëson se ligji për sponsorizim ka nevojë për ndryshime. Por dhe ligji i plotësuar dhe i ndryshuar i sponsorizimit që shpesim të nisim si vjet, do t'i adresojmë një përfundimtare, sepse po një rregullore nuk mjafton për disa çështje. Referuar gjetjeve të auditorit, ministria ka financuar federata që nuk ishin të pajisura me licencë gjatë kësaj periudhe. Ka qenë një situatë që na është paraqit nga vetë komuniteti sportiv në Kosovë, kur nuk ka licencë, nuk ka dhe financim. Pra, shumica federatave kanë qenë në proces të marjes e licencës, por në kanë thënë kështu. Ne na duhet me vazhdu aktivitetin ndërkombëtar. Çeku tha se në ministrinë që ai e drejton, është nisur një proces që ka për synim hetimin e disa dyshimeve për keqpërdorim të ligjit të sponsorizimit, dhe se tashmë me këtë çështje po merret policia e Kosovës. Në raportin e ZKO-s, përmendet edhe mungesa e strategjisë për zhvillimin e sportit. Menaxhimi i projektit Databaza Sportive.